E kam hap një lokal të ri javën në ardhme, e po më duhet me hap ditën e martë. E po më duket ditë tërsi. A kësh mujtë me më tregu se cila ditë është më e mirë javës me e bo hapjen. Ape kur të duhesh, vllajin. Për të martë, për të mërkur, për të njëte, për të premte, për shtunë, për djelë, kur dush. Vetëm vakt gjumaj mos e hapë. Kër është vakti i gjumas, mos e hapë, se e ka bo Zoti haram, gjdo fitim që vjen nga tregtia e bërë në vaktin e gjumas. Në kohët e tjera, kur të dush. Natën, ditën, para dite, mas dite, në drejk, në darë, kur të doj shpirti jo dhe zemra jote. E rëndësishme është që në këtë restorant, mos të ketë haram. Këta kësaj vej menë ti, e mos i vej menë ditës se kur hapet.